Vështirë është për ne, do ta pranojmë. Megjithëse Serbia nuk është e para 11 vjetëve, që ka qenë më mirë, kështu që kemi mundësi ndoshta të shfrytëzojmë ndoshta jo gjendjet të mira të skuadrës serbe. Po mos harrojmë që edhe ne nuk kemi shumë mirë në gjendjet. Pavarësisht se dëshira dhe opinioni është i madh që paktën të arrijmë një diçka, po është shumë e vështirë mendoj unë. Megjithatë futboll nuk i dihet ngaherë dhe duhet të shfrytëzojmë ngaherë dhe dobësitë e një kundërshtarit i cili, siç e thash, nuk është ditët e tij më të mira. Edhe sikur dalim barazim do të ishte mirë. Sa për ta fituar vështirë. Nëse barazojmë nuk do të thotë gjë që mund të jetë i fundit, sepse mos gabojmë janë edhe 2 ndeshje për të zhvilluar. Kështu që shpresojmë, a humbja po prandaj mund ta krijojmë një vështirësi. Nuk i kuptoj shumë gjanat e tija edhe se si ai mund të drejtoj ose të menaxhojë një skuadër. Nuk i kuptoj shumë mirë lëvizjet e tija në fushë apo vendosjen e lojtarëve në fushë. Janë disa gjëra të cilat nuk mbidhin faktën sa e kuptoj unë edhe aftësitë që kanë lojtarët tonë. Nëse ka një motivim më të mirë, nëse ka dhe një vendosje të lojtarëve më mirë në fushë, atëherë kemi mundësi se lojtarët ekzistojnë thamë. Lojtarët ekzistojnë. Rëndësishme është që ai të menaxhojë shumë më mirë.